Në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi, aktiviteti qoqeli i sërinë atyre për ditën ndërkombëtare të muzeve ishte magjia e fotografisë. Puntoria krijuar me grup moshat e vogla kishte për qëllim edukimin me fotografinë dhe njohjen me teknikat e ndryshme të manipulimit të tyre. Siç po mësojmë sot, transferimi i imazhit nga një sipërfaqe në një sipërfaqe tjetër, por gjatë këtij transferimit, foto nuk duket më si fotografi, po ngjan më shumë si një vizatim, si një pikturë. Kjo formë organizimi nxit krijimtarinë dhe kënaqësinë tek fëmijët që kanë mundësinë e njohjes me arkivin e muzeut. Në fillim unë vura një fotografi me portretin e një vajze. Më vonë mora një flet dhe mora një penel, e ngjyva në aceton dhe e pikturova ja këtu. Ja, jam e parë. Si po duket muzeu? Shumë i bukur. Çfarë pëlqej më shumë tek muzeu? Fotografitë e gjanat e vjetra që kom kanë më përpara. Më kanë pëlqyer më shumë këtu kur erdha në Elte, më pëlqej shumë kë muzeu këtu. Ishin të gjitha të bukura. Veprimtaritë organizuar në Muzeun Marubi do të vazhdojnë përgjatë gjithë ditës deri në mbrëmje vonë.